Hoxh, në xhenet të gjithë të njëjtën moshë janë 33 vjeç? Vjen në një hadith sakt prej profetit sallallahu alaihi wasallam se banorët e xhenetit pra do të kenë moshën 33 vjeçare. Dhe për Zotin e gjatësisë nuk ka asgjë të vështirë. Allahu i lartësuar është ai që do të na ringjall. Pra pasi njeriu ka ndruar jetë, Zoti i gjatësisë do të na ringjall. Dhe është tepër e lehtë për Allahun e lartësuar që të gjithë pra t'i bëj në të njëjtën moshë. Zoti i gjatësisë ka krijuar krijesa më të mëdha se njeriu. Malet, qejt, janë krijesa gjigante, madhështore. Allahu i lartësuar na ka krijuar herën e parë. Për Zotin e gjatësisë është tepër e lehtë që na ringjall. I thot diçka e bohu dhe ajo bëhet. Allahu na mundësoft xhenetin. Amin.